Përshëndetje. This is always awkward. Do të filloj një seri të re te kanal, duke bërë video të best and worst të produkteve të ndryshme ose brandeve që unë kam provuar. Edhe sot do të bëjmë ato të concealerave ose ndryshe quajtur korrektor. Këtu kam disa korrektor që kam provuar, edhe do ju tregoj se cilat janë ato që unë rekomandoj edhe ato që nuk duhet t'i blini fare. Kështu që fillojmë. Korrektori i parë që duhet t'i tregoj është ky i Manhattan, something concealer, sepse nga përdorimi i është larguar të gjitha shkrimet. Është në ngjyrën 02 Classic Beige. Edhe do i vendos këtu një klip bashkë me swatchin. Është një concealer mjaft i mirë mendoj, unë e kam marrë si ngjyra e lëkurës për të bërë fshirjen më shumë të imperfeksioneve të fytyrës, puçrat, shenja të ndryshme. Kështu që nuk është një korrektor zbardhues, edhe si çdo korrektor tjetër në Shqipëri ka një mungesë të ngjyrave. Kështu që unë e kam shumë vështirë të gjej një ngjyrë brightening si thuhet, ose për të bërë atë ndriçimin e fytyrës në pjesën post syve. Kështu që unë se përdor për këtë dhe nuk besoj që mund ta përdorni. Por për pjesën tjetër, si një korrektor në gjithë fytyrën, është mjaft i mirë. Dua të bëj edhe një sistem vlerësimi me yje, për të qenë më e thjeshtë dhe vizuale, për ta përmbledhur se sa shumë e vlerësoj një produkt, dhe këtij produkti do t'i japim 3 yje nga 5. Korrektori tjetër që kam provuar është ky i Avon True Color. Duket shumë i vogël, por në fakt ky ka 6 ml, ndërsa ky i Manhattan ka 7. Nuk e di se si domethënë, por të paktën paketimi kështu thot. Edhe është në ngjyrën fair, pra shumë i hapur, por siç e shihni edhe nga the swatch, është mjaft i errët, shumë i errët, edhe përsëri kemi një mungesë të ngjyrave të hapura. Nuk ua rekomandoj këtë fare, sepse nuk ka mbulim, është një concealer që sapo shkon ta përhapësh zhduket plotësisht, ka shumë përbërje alkoolit, duket nga aroma. Nuk mund të themi që nuk bën fare, por nuk e se rekomandoj, kështu që do i jap vetëm 2 yje. Korrektori tjetër është ky i Avon Korrektoret, edhe ky është i tmerrshëm. Thot Perfect and Hide Liquid Concealer. Është perfect i tmerrshëm. Doesn't hide anything. Është në ngjyrën very light, por është një ngjyrë mjaft e errët me nën ton pjeshke. Vjen në këtë formën e tubetit, që nuk është fare e mirë dhe komode për concealerat. Nuk mund ta përdor për asgjë, unë jam munduar ta përdor si korrektor për pjesën post syve, me që ka një nën ton pjeshkë dhe duhet të neutralizoj blun e rrafeve të syve, nuk funksionon. Si tip foundation nuk funksionon, është përhapet e gjitha edhe është shumë e thatë për më tepër, dhe unë kam një lëkurë të thatë, kështu që s'nuk fare. Kështu që këtij japim vetëm 1 yll. Korrektori tjetër është ky Rival de Young Concealer Palette. Kjo vjen në mënyrë palete, edhe ka 4 ngjyra, është pak a shumë në trajtën e një korrektori. Ka korrektorin jeshil, këtë në ngjyrë si roz, edhe këtë në ngjyrë pjeshke, dhe një pak a shumë ndriçues ose highlighter më shumë, për shkak se ka xixa dhe nuk është se është një korrektor që mund përdoret për brightening të fytyrës, është thjesht highlighter. Është i përdorur, siç shihni, është shumë për pjesën e puçrave që nuk do vendosësh shumë dhe nuk do ta përhapësh shumë, por do ta vendosësh në pjesë të përqendruara. Ky korrektor jeshil funksionon, nuk është e zgjat shumë, është për pjesët e skuqura, nëse keni faqet e kuqe ose në një vend që përgjithsisht është më e skuqur se sa pjesa tjetër e lëkurës. Highlighterin nuk bën fare. Highlighterin e kanë vënë kot, nuk është se kushton shumë, nuk është se do e blej më, por nëse e keni bler, mendoj që mund ta përdorni deri diku. Unë këtë gjë do ta përdor, do ta hedh. Concealeri tjetër është gjithashtu një paletë Rival de Young. Kjo ka 5 ngjyra korrektuese, nga më e hapura tek më e errta. Është dizenjuar për të bërë një contouring and highlighting të fytyrës. Në fakt unë mendoj që është e përshtatshme vetëm për imperfeksione. Më të përdorshmet janë këto 3 të mesit, sepse vendosen më shumë tek imperfeksionet, mbi puçra ose mbi shenja. Ka një konsistencë shumë të ngurtë, shumë të dendur, dhe nuk është e përshtatshme për të përhapur në fytyrë dhe për të bërë këtë highlighting and contouring të fytyrës që rekomandon paleta, kështu që nuk e se rekomandoj për këtë pjesë. Ngjyra e konturit këtu është shumë e ngrohtë, mendoj që më shumë mund të bëhet një tip bronzeri se sa kontur. Dhe deri diku është një paletë e pranueshme, do t'i japim mesaj vetëm 3 yje. Dhe concealeri më i mirë që kam provuar është ky i Instant Anti-Age i Maybelline, mendoj që e keni parë. Unë isha shumë entuziaste kur e pash që kishte ardhur në Shqipëri.
Ky concealeri që është i përdorur, unë e pata bler në Itali kur isha, edhe më qelloi një produkt i keq, pasi nuk kishte dëndësi, ishte shumë sheer effect, domethënë shumë i lehtë edhe pa mbulim. Më duhej, por më tepër kjo nuk punonte, kjo zhurma, ndërsa kjo tjetra bën një zhurmë tjetër. Kjo u prish shumë shpejt edhe më duhej ta presoja shumë që të nxirrte produkt. Kështu që nuk kisha një eksperiencë të mirë dhe pothuaj se mendova që çdo gjë që ka një gënjeshtër. Pastaj bleva në Shqipëri, ngjyra është light të dyja. Ky që bleva në Shqipëri është mjaft i mirë, është i pigmentuar, mbaron punë shumë shpejt. Problemi vetëm që kam me këtë është që nuk ka ngjyra mjaftueshëm. Kjo është ngjyra light dhe prapë është shumë e errët për mua, nuk është se e përdor dot për brightening effect, madje pak a shumë është çik më errët se lëkura ime, kështu që jam shumë e revoltuar për këtë pjesë, pasi ka vetëm 2 ngjyra, paktën në Shqipëri. Pashë kishin nxjerrë dhe një me në një nën tonë roz, por ishte komplet roz si concealer dhe nuk bënte fare. Gjithsesi është shumë i mirë, ja u rekomandoj, është më i miri që kam provuar deri tani edhe ja 5 syja. Kjo ishte review-ja e concealerëve, uroj t'ju ketë ndihmuar sadopak. Dua të bëj shpejt një unboxing. Nëse më keni ndjekur në Instagram, kam qenë tek makeup classi i Luka Manucit, makeup artisti zyrtar i Deborah Milanos edhe gjithashtu i Armanit. Kjo ishte tip gift boxi që na u dha. Makeup classi ishte me ftesa, nuk e se pra dhe kjo gjëja ishte for free. Kështu që falenderoj shumë Deborah Milano dhe Iris Cosmetics që më ftuan. Edhe do ju tregoj pak a shumë shpejt se çfarë ka. Në fakt, gjithmonë kur dhurohet make-up, nuk është se çdo gjë mund të jetë e përshtatshme për çdo person që dhurohet, pasi bëhen pak a shumë random. Kështu që do ju tregoj disa gjëra që më pëlqejnë dhe disa gjëra që nuk më përshtaten dot dhe nuk i përdor dot. Kjo gjë ishte një puf, nuk e di diçka për çelsat. Fakt çelsat e mia janë shumë të mbi ngarkuar, por ndoshta funksionon për ndonjë çantë ose do e dhuroj. Isha shumë entuziaste kur pash këtë produkti. Të thot cushion foundation, Dress Me Perfect Cushion. Mendova, wow, perfekte. Unë kam lëkurë të thatë dhe më duhet një foundation në formë spongjeri. Vjen me këtë paketimin kompakt klasik, shumë Korean style that I like. Por pastaj kur hapa foundationin ishte, ka dhe letrë, më falni. Me pak fjalë nuk di kujt mund të shërbeje kjo foundationi. Nuk e përdor dot as si për korrektim ose për bronzer të fytyrës, pasi është shumë e errët edhe me një nënton të ngrohtë që nuk më shkon. Por gjithsesi, jam shumë kurioze dhe ndoshta do të shkoj të blej ngjyrën që më përshtatet mua, pasi mendoj që ja vlen edhe e pas që u përdor tek makeup classi dhe më pëlqeu. Kjo gjëja duhet t'i kaloj shpejt. Pudër pluhur për fytyrën për të fiksuar pudrën, edhe kjo është shumë e errët. Gjithsesi mendoj që do ta përdor si bronzer sapo të vi vera, sepse është një ngjyrë perfekte për mua. Ose mund ta përdor për konturin e syve, kështu që kjo më pëlqen. What else? Këto të dyja eyeshadow. Në fakt Luka po na nxit që të përdorim ngjyra më të ndezura ose ngjyrat jo konvencionale, kështu që besoj prandaj edhe na u dhuruan një eyeshadow jeshile, baked eyeshadow. Edhe këtë me 2 nuanca të blues. Brenda kishte edhe këtë lip glossin edhe këtë lip linerin. Nuk është jam fan se këtyre glitterit edhe kësaj rozës së ndezur, por mendoj që për shkak se në trendet e verës si vjet, lip glosset janë numër 1. Mendoj që do ta përdor shumë edhe në fakt më pëlqen. Edhe lapsi më pëlqen, është numri 201. Mendoj që këto të dyja do jenë produktet që do të përdor më shumë. Më pëlqeu shumë edhe ky cushion eyeliner. Kishte këtë furçën e vet, gjë që është shumë e mirë, pasi duhet gjithmonë një furçë eyelineri. Edhe eyelineri në ngjyrën Real Brown, thot 24 orë cushion eyeliner. Dhe 2 produktet e fundit janë kjo gjëja Glitter Paradise, gel ultra scintillante, ultra shimmering gel. Mendoj që është tip locioni për trupin, shumë xixëllonjës, e kam provuar edhe s'po e bë më mirë. Ishte çik më shumë glitter se sa duhet, por ndoshta për ndonjë festë verore, tip street party ndoshta do ta provoj. Sa shurm, më falni që ka shumë shurm. Dhe një nga produktet të preferuara që mora ishte kjo
24 ore krimi blush, farding krema, con spunjin aplikatore lunga të nut, kaktës fungjerin për të cilën nuk jam fare entuziaste, por ngjyra më pëlqeu shumë, do më shikoni ta përdor këtë në tutorialet e ardhshme. Okej, këto ishin pak a shumë. E di që kjo video ishte çike gjatë, por për shkak se doja të fusja edhe këtë pjesën, mos ta bëja video më vete. Në fund të videos do t'ju lë disa klipe nga eventi, nëse jeni të interesuar, shikojeni. Edhe faleminderit shumë që më ndoqët. Ju lutem bëni like nëse ju pëlqeu videoja, edhe subscribe dhe shikojmë në videon tjetër. Mua! Jemi tek workshopi aka masterclassi Luka Manucit, edhe jam këtu me Angela. Hello! Një vajzë që ishte subscriber dhe hera e parë që po takoj një subscriber të kanalit. Faleminderit të ta të përpara. It's my pleasure. Po ham pak finger food edhe do vazhdojmë pastaj. Hello. Sara, na thuaj çik për përshtypjet e tua, nuk e dia dëgjojmë afrot. Atëherë, shpresoj të dëgjohemi. Sot kemi qenë pjesëmarrëse te masterclassi Luka Manucit. Ky është make-upi që më bëri. Unë mendoj që e ka qarë. Është një smokey eye. Edhe është fiks për veshjen tënde një herë, pritet të shohim i çik. Na fali për celularin, por nuk do merrnim kamerën me vete. Nuk do merrnim kamerën me vete se too heavy. Shpresoj të pëlqej. Yep. Kjo është Sheda, për ta ka pak hedën dhe lukën e më njohë se dhe të kanali. Hello. Oj, da, pse? Kena i gjë këtu të kamera? Apo e kam zënën me dorë? Okej, kisha zënën me dorë. Sa problem? Kjo jam. Tu jemi në kanalin e YouTube-it e LunarClips. Jam Sara. Ajo që ka bërë videot e para. Po, videot e para, yeah. Hello, jam po unë. Po. Ku jam e dyrë. Sa e vogël që duket këtë videot, jam fut në herë të shohër. Shumë cute, ja di këto të shohën. Duket shumë cute. Edhe po më thoshte një nga vajzat që takova parë që dhe keni parë tani, si ta kem futur. Që ishte Angela që po flisja afër. Ajo po thoshte që kishte parë videot e para, ta kam parë nga ato videot edhe po tregoja po jo Sara thotë. Se po më pyesta e një, edhe një nga Lunari. Hello. Gjithë më ka njohë se... Jo, me ti fejzoje. Gjithmonë ke që një vajzë të thjeshtë. Kështu, ishte shumë fan. Po, u kënaqem shumë. Edhe, i vërtet që ka lëpë shumë e Unë mora të shënime, do mundohem të bëjmë ndoshta në një make-up me edhe setin e qërave që ashtu. Ideja mëse klasit kjo është që të merret diçka shënim, kështu që të bëj gjë më të mirë. Për mua ishte era parë që isha një masterclass. Po, Sara ishte modele, që keni parë, se të kam filmuar. Që më ka lyer Luka. Okej. Pati, ju përshëndesim.